për të bërë edhe më i bindur. E kur atë e mbuloi nata, ai e pa një yll e tha: "Ky është Zoti im." E kur u zhduk ai, perëndoi tha: "O nuk i dua ata që humbën." Kur e pa hënën të posa lindur tha: "Ky është Zoti im." E kur perëndoi ajo, tha: "Nëse Zoti im nuk më udhëzon, un do të jem për njerëzve të humbur." Kur e pa djedhin të lindur, tha, Ky është zoti im, ky është i madh, e kur a i përëndoj, tha, O populli im, unë jam i pastër nga jo që ju i shoqeroni. Unë me vetën time i drejtoam ati që kryoj i qijet e token, lak besimeve të tjera, unë nuk jam prej atyre që i përshkruajnë shok. Po atë e me Ibrahimin polemizoi populli ti e a i tha, a polemizoni me mua rreth Allahut e ai më udhëzoi. Unë nuk u frikohem atyre që ju i a bëni shok, vetëm nëse Zoti i im do ndonjë send të më godas ai më godet. Me dijen e ti Zoti im ka përfshi çdo send, a nuk e merrni me mend? E si t'ju frikohem atyre që ju i a shoqeruat, e ju nuk frikohoni për atë që i shoqeruat Allahut, pa pasur kur farë argumenti e cili grup, pra, është më e drejtë të jetë i sigurt, nëse jeni që kuptoni. Ata që besuan dhe besimin e tyre nuk e ngatruan me besim të kotë, atyre u takon të jenë të sigurt dhe ata janë në rrug të drejt. Këto janë argumentet tona që i adham Ibrahimit kunder popullit të ti. Ne ngrisim në shkall të lark atë që duam. Zoti ytë zhdo send e vë në vendin e vetë, asgjë nuk mund t'i fshehet. Ne ati, Ibrahimit, i falem Isakun dhe Jakubin dhe se cilin për tyre e u dhezuam. Më par edhe nuhu në patë mund dhezuar, e nga pasardhësit të ti të Ibrahimit u dhezuam Davudin, Sulejmanin, Ejubin, Jusufin, Musain dhe Harunin. Kështu i ba mirësat. Shpërblujem edhe Zekerian, Jahjan, Isain, Iliasin, të gjithë prej të mireve të përsosur. Shpërblujem edhe Ismailin, Eljesan, Yunusin dhe Lutin, të gjithë këta i vequa mbi njerëzit tjerë. Edhe disa nga prinderit, nga pasardësit dhe nga vdhezdrit të tyre i zgjodhem për pegamber dhe i udhëzuam në rrug të vërtet. Ky është udhëzim i Allahut U dhezon me të këtë dojnë nga robët e ti, e si kur ti përshkruajnë shokë zotit edhe ndonjë nga këta, kishte për ti u shkuar huqë ajo që kanë vepruar. Ata ishin që u patëm dhenë librin urcine pejgamber lëkun, e nëse këta i dhujtarët me kas e refuzojnë këtë pejgamber lëkun tëndë, ne e kemi siguruar këtë me një popu që nuk e refuzonë. Ata të dërguarit e përmendur ishin që Allahu i vuri në rrug të drejt, andaj ti merë shembul në vëdhëzim. Thuaj, o nuk kërkoj për këtë komunikimin e Kuranit, shpërbrim për jush. Ky nuk është tjetër përveç një këshidh për mbar njerëzit. Ata, muhuesit, nuk e njohën Allahun sa duhet njohër atë kur thanë. Allahu nuk i shpalli gjë asë një një riu Thuaj, kush e zbriti librin me të cilin erdhë Musai e që ishte drit e udhër e fyjes për njerëz, e të cilin ju e bënit të shpëndar në letra që disa i prezentoni kurse shumicën e fshehni. Dhe u mësuat që ka nuk e dinit ju asë prindëri tuaj. Thuaj e zbriti Allahu, mandej lëri ata që luajnë në atë të e tyre. Edhe ky Kur'an është libër që e zbritëm, është i bekuar, vërtetues i të mëparshmës, e që ti tërheqësh vretjen në nëse fshatrave të banorve mekas dhe atyre për rësaj barbotës. Ata që e besojnë ahiretin, besojnë në të Kur'anin, ata edhe e falin namazin regullisht. E kush është më gabimtari malë se sa ai që të rëdhonë rrenë ndaj zotit, ose thotë, mua po më shpadhet e nuk i është shpadhur asgjë, ose se sa a i që thotë, do të thur diçka të nëgjashme me atë që e ka zbritur Allahu. E sikur të ishihje mizorët, kur janë në agonit të vdekjes, e engjit kanë shtrit duart e veta me ndëshkim, e u thonë, shpëtoni e pravet veten nëse mundeni, tash përjetoni dënimin e tërpshëm për shkak se e thoshit të pavërtetën për Allahun dhe ndaj argumenteve të ti ishit kreneq. Në të vërtet, ju në erdhët një nga një të vetmuar, ashtu si ju kryuam se pari, keni lëm pra pashpinis atë që u patëm dhen, e nuk po shohim se i keni me vetë ndërmjetësuesi tuaj, të cilët i mendonit se për ju janë dihmëtar, i shoqeronit Allahut. Ska dyshim, është të këputur lidhja me sjush, dhe mbaroi ajo që ka mendonit, të mjetësuas apo zotra tjerë. Ska dyshim, Allahu është zbërthyje si farës i kokrës e saj dhe i bërthamës së pemës. A i nëzjerë të gjadhen nga i vdekuri dhe a i është nëzjerës i të vdekurin nga i gjalli. Ky është Allahu e si atëherë shmangini nga besimi. A i është kryuës i dritës e mëngjesit, natën e bëri kohë pushimi, e djedhin dhe hënën për logaritje të kozë. Ky rregull është caktimi i plot i gjithdijshmit. Ai është që krijoi yjet për ju që me ta të orientoheni në erësira kur jeni në tokë ose në det. Vërtet, ne i shpjeguam argumentet tona për një popull që ditë të mendoj. Ai është që ju krijoi, filloi për një njeriu, aty mbi tokë jetoni, qëndroni dhe nën te do të pushoni. Ne i sharuam argumentet një popullit që ditë të kuptoj. A i është që lëshoj nga lartë shiun e më të nëzori bimen e shdo sendi dhe prej bimës gjelbrim dhe prej ti prej gjelbrimit kokrat të dendura në kalim. E nga hurmet, nga sytat e tyre ka lavesh të afert për t'i vjel, edhe kopshtie me hardhi, udhin e shrek të në dukje, e të lojlojshme në shqie. Shikoni pra frutat e tyre kur i formojnë dhe kur piqen të gjitha këto nga shqiu. Edhe në këto ka fakte për njerëzit që besojnë. E gjinët i a ja bëjnë shok Allahut e në të vërtet a i i kryoja ta gjinët dhe duke mos patur kurfar farë dje, ata shpifën se a i, zoti, ka dje me vajza, Lark shpifjeve është madhëria e tij e lartë. A i, Allahu, është që kryoj pa kur fa shembuli dhe tokën, e duke qeni tith e si do të ketë a i fëmi ku nuk pati bashkëshorte. Qdo sende kryoj a i, dhe është më i dishmi për të gjitha sendet e kryuara. Ky është Allahu, zoti juaj, nuk ka për të adhuruar përvesti, kryua si qdo sendi, pra adhuronje atë, a i është në bikqyres nda qdo sendi të parët e njerëzve nuk mund të përfshin atë e aji i përfshin të parët. Aji është shumë i kujdeshëm, holësisht i njohur. Juve ju erdhen argumentet të qarta nga zoti juaj e kush i she, kupton, aji e ka për vete, e kush verberohet, aji e ka për të zezën e vetë, e unë, pegamberi, nuk jam roje juaj. E kështu ne i qarojmë dëshmitë, ashtu që ata thonë, ke mësuar ti nga librat, po fjallës e tyre nuk i vihet veshi, dhe që për tja bër edhe më të qarta një populli që ditë të daloj të vërtet nga e kota. Ti, Muhammed, praktiko atë që të shpal nga zotë i ytë, s'ka Zot përveç ti, largohu prej i dhujtarve. E si kur të donë të Allahu, ata nuk do të ishën i dhujtarë, Ne nuk të bëm për cjedhës të tyre as që jemi këqyres i tyre. Ju mos hua shani ata, zota, që u lutën i dhujtarët, pos Allahut, e, si akmarje, të pyjnë Allahun nga armiqësia, duke mos ditur për madhërin e ti. Kështu, ne i kemi zbukuruar shdo populli veprimin e vetë, mandej e ardhme e tyre është e zoti i tyre, e aji ish problem për atë që vepruan ata u betuan me një betim të fort në Allahun, se nësë u vjen atyre ndonjë mrekulli do të besojnë. Thuaj, qështja e atyre mrekullive është Allahu, e ku e dini ju, ndoshta kur të vinë ato nuk u besojnë. Ne i rotullojmë zemrat dhe të pare e tyre prej besimit, ashtu si kunder nuk e besuan atë, kuranin për her të parë dhe i lëmë të bredhin të utua në atë mashtrimin e tyre.